Pejgamberi Allahut thot ilaçin e keni në 3 sende. Ilaçin e smundjeve e keni në 3 sende. Në pirjen e mjaltit. Në e ham se ke qeqer. Për këtë arsye mjalti pijet e nuk har. Këtë transmitimet që janë se mjalti pijet. Që shpijet mara, këtë teglën me mor me pija. Jo, po mjaltin e qetë nuje dhe përzim, e len deri çkrijet, për shkak se zbërthehet në ujë mjalti pas taj ashërim. Mjalti pijet, e nuk har. Po ka si originale dhe pijet ti që pa e shkri në ujë. Për këtë arsye Allahu na mundsoft, inshallah, në bazen të lumejt e mjaltit me shiju në xhenetin Allahut. Se këto tegla këtë falës. Për ata ilaçi thot në 3 sende. Ilaç e keni thjesht let 3 sende. Pejgamberi Allahut thot di prej atinve i preferoj të i përdorni. Njënën prej atinve nuk e preferoj. E para në pirjen e mjaltit. E dita në hijame. Çka do të thonë hijame? Hijame do të thot, nuk do të thot si tha njoni, me të nut peçat. Se i peçat e ek. Pra hijame do të thot thithja e gjakut të keq. Në vendet të caktuar, në formën e caktuar, dhe kjo ka tradit në ky lloj mjekimi të shpërdor tek popujt e vjetër, kinezët, faraina dhe të tjerë. Ka përdor këtë lloj ilaçi. Mirë po pejgamberi Allahut e ka pëlqi këtë lloj të shërimit, e ka preferu dhe ka urnu. Derisa thot pejgamberi Allahut kur kam shku në qiell, nuk kam kalu me një qiell vetëm se melekët më urnonin dhe më thoshin: ja Muhammed, thuaj umetit tanë boj i gjom. Ato që kanë problem me shtipjen, ato që kanë problem me sheqerin, ato që kanë problem me zemrën, ato që kanë peket, shërimi më i mirë është i gjomës. Suneti braktise si sunetit pejgamberit Allahut. Para pejgamberi Allahut ishte ai i cili e kishte njonin që i ban të hijam. Se fjala hijam do të thithja e lëkurës. Në këtë formë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ban të hijame dhe ishte sunet që ai që të ban hijame mi dhon diçka. Pejgamberi Allahut i jep për ata Ahmed ibn Hanbel, kur e lexoi hadithin e pejgamberit Allahut, se pejgamberi Allahut e ka thirr Ebu Tajib dhe i ka thonë ti bëj hijame, e pastaj i ka dhon diçka. Ahmed ibn Hanbel e ka ndërprer ders. Ka thonë viloni dhe janë banë hijame, ka bëj hijame dhe ka dhon disa dinar. Sunet i pejgamberit Allahut a që ai që të ban hijame mi dhon diçka. Pra shërimi prej hijamës është një mrekulli që e kalon pejgamberi Allahut. Për këtë arsye më tregoi njëri, tha shkum në spital dhe amon në gjakin ja banën analizat dhe thanë s'kije kur gjo. I thash atë ja marrun e gjakin edhe banja një analizë. Tha unë i bona i gjome, tha kur e qinën mrena, tha mos vet, po dashe tash me pushu spital. Dhe unë personalisht i kanë bo shumë ve i gjomë. Në qanti atinve që i kanë ka ma qështjen kritike në kokë. Ka disave që i kanë bo, kanë qenë për çdo ditë spital me injekcion. Dhe më thotë lau i ati që ka i bonë. Tha shebulosa, e bona me neve. Tha tash as hapa. Kër të kohë ata tha mos banë zonë, tha se po më këtheje. Pra hijamja është ilaç i mirë që të preferohet edhe nëse s'ke kur gjomë, në 6 muaj spaku ka njerë me bon. Të da shifë se shka del pi trupit tanë, të da shifë ndryshimi, të da shifë shëndet, të da shifë ndryshimet e mëdhaja, ma spaku edhe nëse s'ke ndryshime zbaton një sunet të pejgamberit Allahut, në veçanti kur arrohet ki sunet dhe i gjallëron ti, e kesh problemin sa 50 shok të pejgamberit Allahut. A ka shërim në ta? Një gjomë me ka shërim. Kja është loj ilaçit ditë i treti është me gjegë. A më thot pejgamberi Allahut, këtë gjegëmën nuk e preferoj. Këtë gjegëmën nuk e preferoj. Ju dini për para me drapën, i kanë gjegë. Ha? Të si më ka gjegë, më krija, kurzu më ka dhim. Edhe pse pejgamberi Allahut nuk e ka preferu mënirën e gjegjes, nga se gjegë vetëm Allahu Azza wa Jall me zjarë. Allahu ma mire dim.